kur je brenda ka shumë lodhje, ka shumë gjëra dhe pavarësisht që po përballesh me gjëra të jashtëzakonshme shumë të mira, niveli më i lartë që mund të kërkosh në profesionin tënd të asaj fushe, por disi je në lodhje dhe nuk e ka. Ishte bukur edhe kombëtarja shqiptare të ishte në Europian, të ishte edhe Kosova, por në kushte kur janë ne gjithmonë unë e them kështu. Fatkeqësia për të jetuar të ndar, sikur na kthehet, na kthen Zoti me faktin që sido që të shkojnë gjërat, ne jemi atje, qoftë me një person, qoftë në një mënyrë dhe në tjetër. Ne jemi vërë si Feniksi, nuk kanë si na shman kësaj europianët dhe kur po shoh gjithë ky vëmendja, kjo vëmend, interesi pra dhe vëmendja që po na jepet, vërtet ndjehem shumë mirë. Kur e shikojmë deri ku mrini Ukraina dhe faktin që ne deri në momentet e fundit po synonim dhe kërkonim të barazojmë, të vjen ajo keqardha se ku gabuam ne që nuk shkojmë më mirë. Ne nëse kalonim grupin do ishim gjithë në finale. Kështu, shaka ta nësh, dorisa mendoj që nuk ka një gabim, po më kthyet edhe një herë. Sot u ftojmë për në Bukuresht. Un si faton, sigurisht që do kisha marr vendime të tjera. Po. Dhe sigurisht që ndryshe do kisha shkuar në Bukuresht.